Zelenski i ka ofruar Rusis tek pikat e marrëveshjes pjesën më të madhe, 90-99% të gjërave që Rusia i kërkon, ata janë duke ja dhënë. Cilat janë gjërat që Rusia i kërkon? Përsërisim. Njohja e republikave të Donjeskut dhe Donbaskut, pra e pavarësisë të tyre, dy republikat e përmendura vazhdimisht, njohja e Krimes si tokë ruse, mos angazhimi i Ukrainës i përhershëm, i përjetshëm për të mos rikthyer ushtarakisht Krimen, që armatosja e Ukrainës, heqja dorë e saj nga çdo lloj tentative për program bërthamor, dhe Rusia ka lënë një klauzol tjetër që është krijimi i mundësisë për Ukrainën që të jetë vend neutral, pra politikisht dhe ekonomikisht mund të bëhet pjesë e bashkimit evropian, por duke ruajtur një status neutral ushtarak. Pra neutralitet i ngjashëm me neutralitetin e Austrisë dhe të Finlandës. Zelenski, vetëm përpara pak orëve, ka dalë sërish me një deklaratë dhe ka thënë, për hatër të Zotit, mos na shtyni më në luftë, sepse jemi tërsisht vetëm. Ne duam të japim fund kësaj lufte. Po na vriten civilët, po na vriten fëmijët, gratë, plakat, pleqt. Zelenski vazhdon të shpreh paknajsinë e tij për mbështetjen e pakët dhe të pamjaftueshme që është duke ardhur nga alatët perëndimor për luftën e Ukrainës ndaj Rusisë. Zelenski e ka përmendur vazhdimisht dhe vazhdon ta përmend që ai nuk ka nevojë të jetë një hero mbi gërmadha. Ati nuk i duhet të jetë hero i një vendi të shkatëruar. Ati nuk i duhet të jetë hero i një vendi që nuk ekziston më. Ai nuk është i gatshëm, sipas deklaratave që ka bërë, të jetë hero i një pirgu të madh betoni rënojash dhe njerëzish kufomash të vdekur, pirë kufomash, të cilat në këto moment nuk kanë mundësi as të varrosen, as të çohen, t'i bëhet një ceremonie thjesht varrimi, mbulohen me dhe, ashtu si që takon njeriu të respektohet kur vdes, të mbulohet me dhe, nderimi i të vdekurit është mbulimi me dhe. Zelenski shfaq her pas her dhe në diskutimet e Stambollit, në të cilat presidenti turk Erdogan tha që jemi afruar shumë një marrëveshje, dhe ministri i jashtëm turk Çavuşoğlu tha gjithashtu se jemi shumë pranë një marrëveshje. Kjo vinte për arsye se delegacioni i Ukrainës dhe presidenti Zelenski kanë paraqitur, kanë ofruar mundësin që të japin për Rusin pjesën më të madhe, pjesën më dërmuese të gjërave që ajo i ka kërkuar për të patur një marrëveshje.